Dur si historik, portual dhe detar, por kufizimet për qytetin janë të shumta, ashtu si që janë të shumta dhe mundësit që ai ka në fushën e turizmit. E kur flasim për turizmin, nuk e kemi fjallën vetëm për atë që lidhet me detin, ujin dhe rërën. Dur si ofron mundësi turizmi edhe për sitet e tij arkeologjike, vlerat e papërsëritshme, amfiteatrin, muzet, objektet e kultit e të tjera. E ndërsa ditët e ngrota pak nga pak po ja lën vendin vjeshtës së freskët, në Durrës shtohet numri I vizitorëve që janë të pasionuar pas turizmit historik, kulturor dhe arkeologjik dhe që në botë njihet si turizmi elitar. Mjafton që të ecësh në rrugët e qytetit për të kuptuar se Durrësi është qyteti që ka vizitorë në çdo ditë të vitit. Grupe vizitorësh që shkelin në Shqipëri nëpërmjet operatorëve, vizitorë që vijnë në mënyrë krejtësisht private, shesh shpesh në qytet, ndërsa vëmendja e tyre përqendrohet tek sitet arkeologjike.